Por thot duan e hyrjes në treg. A keni parasysh atë duan që quhet duaja milionerit? Thot kush hyn treg dhe thot la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir yuhyi wa yumit bi yadihi al-khair wa huwa bi yadihi al-khair yuhyi wa yumit wa huwa al-hayyu la yamut bi yadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kush e bën këtë dua thot kur futet në treg i shkruan 1 milion sevape, i fshihen 1 milion gjunahe, subhanallah. Së pra zgjo mos bësh ti, shko një herë nga pazari, bëj këtë dua në ditë, mos blej asgjë. Thot dhe i ndërton Allahu një shtëpi në xhenet. Dhe i ndërton Allahu një shtëpi në xhenet.